Po. Po shkon drejt fundit investimi për ndërtimin e rrjetit të kanalizimeve të ujrave të ndotura në një zonë që shtrihet në lagjet 7 dhe 10 të qytetit. Projekti në fjalë u mundësua pas kërkesës së banorëve të zonës, si dhe faktit se duke qenë një zonë e populluar, vitet e fundit ajo nuk ka pasur një rrjet të mirë fill kanalizimesh të ujrave të ndotura. Zona në fjalë gjendet në pjesën kodrinore të qytetit, në pjesën veri perëndimore të tij. Në të banojnë rreth 400 banorë dhe karakteristike ndërtimeve janë banesat private 1 dhe 2 katëshe. Në prag të përfundimit të investimit, banorët shprehen të kënaqur, pasi duke qenë një zonë informale, ajo nuk ka pasur rrjet kanalizimesh dhe furnizim me ujë. Investimi është fundamental, ratë parë, sepse ikin gjithë ndotjet, dhe presim poshë, shkon dhe depurohet, apo jo, të rajtë sa me mendojmë. Sa i ujti është fund, pospatë mujë shpi që ke, dhe më kërësore ujti dhe kanalizimet. Kjo investim është shumë mirë për në lagjën tonë, se kemi qenë pa kanalizime, pa rrugë, pa gjë, edhe po riparon. Ujë të merë më ti të palat dhe poshë një kilometre gjusë më larkë. U interesuan e prunë ujë, po thoi tani gjithë familje ka ujë në shtëpi. Kanalizimet janë bërë këtë vitë. Jemi shumë të kënaqë për punë që është bërë dhe nani, për interesimin e për gjithë gjarat, jemi shumë të kënaqë. Drejtori i ujësjellës kanalizimeve Durrës, Spartak Kovaçi, u shpreh se me këtë investim, zona kodrinore e ka të zgjidhur problemin e kanalizimeve dhe të ujit të pishëm. Jemi drejt përfundimit të investimit për kanalizimet e ujrave të ndotura në lagjen 7 dhe 10 në qytetin e Durrësit. Kjo është një zonë kodrinore e cila është populluar gjatë viteve të fundit, prandaj ato deri tani kanë operuar me gropa septike dhe nuk kanë pasur një infrastrukturë të mirëfillt nëntokësore. Me investimin tonë në fjalë, që përbën rreth 1700 metra rrjet kanalizimesh dhe rreth 80 puseta kontroli, ne do ta zgjidhim një herë mirë problematikën në këtë zonë. Krye inxhinieri i ujësjellës kanalizime e Durrës, Gerald Dautaj, shprehet se pas investimit disa vite më parë për ujin e pishëm, tashmë kjo zonë ka edhe një rrjet funksional të ujrave të ndotura. Për para disa vitesh kemi filluar investimet përsa i përket rrjetit të ujit pishëm, ka përfunduar, zona furnizohet me ujt pishëm rregullisht dhe pjesa e fundit ishte pjesa e kanalizimeve për shkarkimin e ujrave të zeza. Ndërtimi i këtij rrjeti kanalizimi konsiston në eliminimin e ndërtimit jashtë kushteve teknike të gropave septike, si dhe të garantojë një mjedis të pastër pa praninë e ujrave të ndotura në sipërfaqe. Në total projekti parashikon ndërtimin e 1700 metër rrjet shpërndarës, si dhe 80 puseta shkarkimi.